Ka rreth 50 hektar në dispozicion, por nuk i mjaftojnë. Andaj kërkesa ka mëqë me përfatësuzet të manastirit të Deçanit, është bartja 24 hektarve të tjerë në prëndësi të tyre. Këtë kërkes këta po e bazojnë tek një vendim në kohën e regjimit të Miloševićit, e më pas edhe të dhomës e pasashme në Gjykatën Supreme të Kosovës. Por këto vendime po shihen me rezerva nga kryeministri i Kosovës, i cili është prerë se për këtë çështje do të kërkojë dialog me Serbinë. Unë besoj që me manastirin e Deçanit kemi nevojë për dialog, në mënyrë që trajtojmë këtë breng të tyre. Me qëras nuk duam të dominojmë, ne po bëjmë dialog tërkohën, dhe është e gabueshme që vetëm për këtë çështje mos kemi dialog. Kjo deklaratë e Kurtit po vlerësohet si një iniciativë për të gjetur një alternativë për zgjidhjen e këtij problemit. Është një problem, jo vetëm natyrës nacionale, por është një problem natyrës ndërkombëtare. Dhe duhet me pas kujdes në këtë drejtim, sepse, domethënë, nuk shkon në favorin ton nëse vendimet e gjykatave të rregullat në Republikën e Kosovës nuk zbatohen. Atëherë bëhem një falshteti anarkik. E nga shoqëria civile në Deçan, këtë deklaratë të shefit të ekzekutivit kosovar po e cilësojnë si mbajtje të premtimit që u kishte dhënë në protestën e 2013-s kundër këtij vendimi. Kryeministri ka marrë pjesë në protestat të cilën e ke pasur organizuar në punën e Deçanit kundër vendimit të dhomës së posaçme të Gjykatës Supreme, me vonë edhe kundër vendimit të gjykatës kushtetuese, dhe i cili edhe në atë kohë edhe tash na ka premtuar se do të bën përpjekjen maksimale për zgjidhjen çështën zgjidhë sa më të mirë. Vendimi në kohën e regjimit të Miloševićit ishte marrë në vitin 1997, ku sipas këtij vendimi do t'i bëjë falja pronave publike të ndërmarrjeve APEKO dhe Iliria Monastirit të Deçanit.